Ngënjyer në erë na qënë telefon ku i keni shku SMS, a keni ngënjyer? Jo, sraj, 100%, kam qëfë shumë e sinqert në konë. Ku ma shumë shkruan me qënë atë mesajë në telefon? Ty, edhe në erë? Cilin në rjetë sociale shkruan ma shumë me qënë? Krejt i përdurim, se kur të ma përdikush... Ma shumë të një që e përdur veçant. Njëti në ku se cilin? Po një, shtu... Për mes kam, se lo mesoshe kam mes. Ja, për shemull t'ja Insta, Snapchat, FB... Snapchat s'kam njerës, kështu, që si njerë. Insta ose FB, ose Messenger. Me njone, kam mes. Instagram, TikTok... Po njerën ma shumë, kështu... Facebook, se një kërë, s'kam njerë. Sa followersa i keni në TikTok, në s'keni TikTok? 600 e dishka, Instagram i kam 927. Tira. Ok. Facebook. Bljat. A keni dëshirë që të provoni një të ndate, masi që jeni evi i rgjur, të provoni eksperiencen e mardhënje seksuale. A keni dëshirë? Kur të vjen, në është të kështë provu, Adel? Ku përdi njëri, o, kreshnek. Më zbën është, mos jam. Do mu zavit. Vazhdo. Tja, ki deshirë? Unë i kom plëcuar kriterët e pia janë plëcuar. Më sujlu palinë, vazhdo këtë tjetë. Me kom ka shku virgjëria mu. Qenë moshën... A pa mi ba mu për tjetë atë qka? Po, pa tjetër zëmë. Vazhdojmë. Magin djesë. Falim djerë. A keni qef martes apo bashkjetes? Bashkjetes. Njëherë, tane, se dy. Lidhje me në bashkjetes, a do në të kesh bashkjetesën e gjatë të njofësh një person, apo të vinë për një vit, dy ose ma gjatë? Kjo si di jetë jetës, nuk i di jetë Albios. Qëfar pytjeve interesantë Albiosi? Kur nuk i di jetë, në është të martu, s'po dhe njërë. Qa du të me boj një person për ty që qa du të me boj një person për ty që më të hap që më të marë zemrën ty që më dashuru ti në të shumë keq. Ure nuk dashuru në shumë shpejt, po përmënoj